filluar, konviktet janë mbushur plot, vetëm dy vajza po enden rrugëve të Tiranës në kërkim të një banese. Në fakt, ato mund ta kishin gjetur me kohë, por insistojnë dhe këmbgulin që të qëndrojnë në shtëpinë e një tironsi të vjetër, siç është Ramadan Kafsha! Lela, vedet, kështu i ke! Ec! Po i futi i brenda, po brenda! Thua tash. Brenda! Brenda të dy në shtëpi. E U bë Amadani, mos marrë kushirikat e mia me qera. Ky është kulmi! Për zoti! E Amadano! Dil Amadano! E po boll bre thirrët, çfarë keni dhe juve kështu tashi? Tiransit s'dëgjojnë njerëz sa të grindur që jeni, bo, bo, ç'na gjeti. Po kush i ke? A mizogjina! A mi 20 vjeç! Vi nga qyteti bukur Patosit! Ëndrra ime është të marr shtëpi me qera shtëpinë e Ramadan Kafshës! E! Am trëndafili! Am 150 cm! Vi nga qyteti mrekullueshëm i Patosit! Ëndrra ime të tregoj Amadanit kush është burri këtu! E! Amadano! Ti Amadano! Boll gërtitet, o! O, ky si e kishe prasi, mëllaga, që e kishe tina? Amadano! E quajnë trëndafil atë! E! Më falë, po është veront kjo, nuk o bulevardi Patosit me na boti stifilini latë këtu, mureve, Ka se pa na bje. Avash bre. A të thash që kjo veront nuk i njeh ja bën gjithën e bje, pra ne, Amadano! Ha. Mos më thujt më mllaka! E kam emrin Trëndafilun! E! Ku më bën dy qyry këtu më jami. Trëndafil tine. E! Më falë se si na mësun e tironsit me von emra lulesh pra ne burrave. Amadano, Ha. am shumë i ndinjuar Amadano. Unë ukta pisha shkallën me kushti që të me kushirikat me qera Amadano. E që po më veke kushtet i mund është E! O, po kur ma prishën mu laminatin ato 17 euro metri katror, pse se pagujtën na bën parti ujë qërosh ajo? Amadano, bëm pati shkuma ne! E, ishe pati shkuma ajo! A, parti shkuma, a, parti shkuma. Kush ma pagujti mua? Te pagujti ti? Apo ti? Ha? Po jo bre trëndafil ka s'kishte erdhur në Tiranë, kush ta paguante dhe A, o ishte ganxhe atëherë, në shtiu po trëndafil, ha, ha, ha. Pa, pa. Amadano, Ha, a je burr ti Amadano? Më falë si qekja? A je burr ti Amadano? Mu më thua? E! Në shti si i gjithi apo e do me vene burrnin teme? Amadano, am shteti unë këtu? E! E qarë se që i shtetit tina? Piti qik. Po, kushurir këtë do na zihen, ç'na gjeti tashi. Jo, me kush i ke, jo, nuk zihet trëndafili. Ai sigurisht i vogël e rini gocat e lagjes. Amadano, am shteti, e di qa të bëj Amadano? E di Ti qa... mu qërë do më Piti bërë? qik, piti qik, Amadano, piti qik. O flasim si dy burra, Amadano? Vallaj, vetën time burrëm të pa, po tjetri kush o? A me kushirika të bërë ndere gjesh që derve kushirika, Amadano, unë u këta pisha shkallën, Amadano. Nuk ta prishi. U këta pisha. Pa mirë më ja, do ne i plotësoni ju kushtet e zejmë se i mora unë këta. Futuni për Po, ka dal, ka dal, e zejmë, tash fakt kryem direkte. Do i boni ju kushtet teme? Gjitha, Amadano, një nga një, u tha, u bë. E! Se në ti do ish mene? Po ju bre xhaxhira më dan kë, vetëm në të A, dyra. vetëm juve, a pra thash se Vetëm ç'ne neve, që do hynë ky nusja lalës mren, s'ka mundësi. Dëgjoj. Ne do t'i pranojmë të tëra kushtet çfarë të thuash. ti. Hajer. Orare do pranojmë, po të duash ti edhe limojnë të t'i mbledhim neve, edhe mandarinka, çfarë të thuash ti? Edhe unë si nikoqire që jam. Çfarë e tina? Nikoqire bre kurçe bre. Po po qëre me nikoqire, po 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 hajer. Do t'i fshi të gjitha gjethet që bien për dhe. Po ti me qëre do bësh? E, u, Amadano, të premtoj se femrat, po nuk t'i ngroh vezët e pllume, pa punë atë ulem t'i ngroh vetë, që të bëj? Edhe unë. ta thuajnë çikë për korentin. E për korentin, do ta heqim dushin nga priza për shembull, se të mos harxhosh ti korent. Po pse me kush ka thonë hiq dushin ty se pa harxhoke korent me? Unë kom matë si zë korenti mren, po pyesëm për dush, unë kom katër linja të lidhme aty, po pyes kam unë. Sa linja korenti kishe ti, Amadano? Pse ti na, për qyrë, po më pyet? Amadano! Po. Kryeministri i Rilindjes ka thënë vetëm po e mendove të vjedhësh energji bën 6 muaj burg. E, tashi, katër linja, Amadano, nga 50 burg secila, bë llogarin vetë sa e ha, Amadano. Për shembull, të hynë këto kuzhikat këtu brenda, apo të vesh ti atje brenda, Amadano? Ha me qërë të bojt në shty. Ti more? E ongra, Prap jo. po dardha e ka bishtin mrapa. E, Futun i mren. futuni me kuzhike! Bravo, faleminderit na finali kolega. Tashi, Amadano, qa kushtesh kishe ti, për Shif shembull? qëre kushtesh kam unë e vre ata aty. Ajo kunja aty nuk ka qenë, halla o ka prish. Nuk parkoj dot bicikletën, më erdha i not mëse vjen rasti don gleshit të dy më ja. Në shtim, ata më presh. Pishe! Halal! Një avlia, s'ka qenë më ka vinë këto mirë që erdhën këtu po na punën në gjithë ata avlia zuni rrugicën fare. Pishe! Halal, në shti do e merrni vesh kush ora ma don kafsha. Eh. Çuni xhajës. U këta pish, mos ke... Sheme! Pishe! Trego ky mu! Ajde, meni, ajde! E, mirë. Atë thash, mos u marto, mos e merr grun ka rrethet. Na përçaj. Thash, metër, nuk folim kine 20 vjet. Aty, në shti qyre deshe, di? Amadano, Ha. kam dhe unë i hall të vogël fare, Ma thuj Amadano. në shti shpejt. Dua të bëhem trans, Amadano. Më falë, po ky s'qe ka halli vogël. Kjo tragjedi. Amadano. Çfarë do bësh ti, Tiranë? Ti ans, si të bëhem ti ans unë? O të bësh Tiranë, ti me ja. Eh, E, Amadano. një bo këtë qeshmen. Me të thith, me di, di me thith. Ta, ta thith, Amadano. Po. Ka dalë se po ty në bregët myth, e, se se Amadano, ma...